Italia dhe Shqipëria nënshkruajnë marrëveshje bashkëpunimi për rritjen e cilësisë së produkteve shqiptare të vajit ullirit dhe verës me qëllim eksportimin e tyre në tregjet italiane. Kjo marrëveshje vjen pas një sezoni ku Shqipëria pati mbi prodhim të vajit ullirit. Ministri i Italisë së Bujqësisë, Sovranitetit Ushqimor dhe Pylltarisë, Francesco Lollobrigida, në një intervistë për RTS-n, tha se duam të kemi gjithnjëherë më shumë një Shqipëri brenda Europës dhe aleate me Italinë. Zoti ministër, ndërsa vendi ynë ka rritur eksportet drejt tregjeve ndërkombëtare, cilat janë produktet bujqësore shqiptare që Italia ka më shumë interes? Si mund ta ndihmoj Shqipëria Italinë në këtë drejtim? Albania grandi potencialità. Shqipëria mund të bëhet një zonë kyçe ku mund të zhvillohet aktiviteti tregtar, por edhe territor kalimi duke parë stabilitetin që ofron në rajonin e Ballkanit. Kjo mund të arrihet duke implementuar dhe zhvilluar logjistikën dhe potencialitetin që ka Shqipëria për popullin e saj dhe për supermarketin italian që duan të vijojnë të investojnë në fushën e agrobujqësisë, vajit ullirit, verës, djathrave apo produkteve të tjera. Nëse ne do të arrinim të rritni prodhimin shqiptar, duke rritur edhe cilësinë, ne mund të blejmë edhe më shumë vaj shqiptar, duke vendosur atë në tregun italian. Italia është prodhuese ekselente e vajit ullirit, por ka edhe mungesë në tregun italian të vajit vendas. Duke qenë se Shqipëria është në të njëjtin paralel si Puglia, rajon ekselent në prodhimin e vajit ullirit, ky mund të jetë një element për ta përvetësuar eksperiencën puljeze në Shqipëri. Kështu siç mund të zhvillohen edhe disa produkte për kompanitë italiane në fushën e prodhimit të mishit, produkteve të qumshit, që mund të bashkohen me produktet e realizuara në Itali dhe të zhvillojnë së bashku një eksport ndërkombëtar. Ministero dell'Agricoltura già tavoli con decine di rappresentanti di grandi imprese italiane. Përfaqësuesit më të mëdhenj të botës agrobujqësore të Italisë që përfaqësojnë mira supermarketi agrobujqësore erdhën në Tiranë. Po ashtu pjesë takimit ishin Konfederata Italiane e Bujqësisë, përfaqësues të nivelit bankar të bankave të cilat investojnë dhe financojnë fermat në Itali dhe shumë përfaqësues të tjerë të gjitha fushave që lidhen me bujqësinë dhe që kanë një eksperiencë në forcimin e bashkëpunimit të kompanive italiane për te kufirit. Kjo për të sjell të gjithë eksperiencën tonë ndihmë të produsve shqiptar. Italia në 30 vitet e fundit ka qenë një prej vitrinave më të rëndësishme në transferimin teknologjik në pothuajse të gjithë sektorët ekonomisë së vendit, por në mënyrë të veçantë në bujqësi. Shqipëria është një eksportues i rëndësishëm rajonal i produkteve të freskëta, tashmë me më shumë se 500 milion dollar eksporte për vitin 2022. Në të gjithë vendin është i shpërndar një rjet prej më shumë se 400 pika grumbullimi, të cilat drejtojnë produkte të freskëta në më shumë se 82 destinacione në botë.